Kjo ka pasë edhe arrestime, tash janë të është tu marrë me këtë çështje prej policisë krimeve ekonomike, mandej prokuroria në peje ka pasë këtë rast. Nuk e di në çfarë faze është, por krejt kjo ka ndodhur pas disa informatave që i kemi pasë në ministri për keshpërdorimet të mëdha që po ndodhin në të gjitha këto qendrat e patent shoferve në Kosovë. Ne kemi bërë një grup punus në ministri për monitorimin, vëzhgimin e procesit dhe pas një raporti që i kemi marrë që janë konstatu shkelje shumë të mëdhaja, ne kemi dorëzuar në krime ekonomike. Dhe prej kësaj kanë fillu hetimet dhe ka përfundu kjo në pej, por mund të ketë edhe në për qendra tjera, sepse nuk janë bërë hetime vetëm për pejen. Gjendja ka qenë keq, ne jemi duke mundu me gjithë kusht me luftu korupcionin e krimin në përgjësi në ministri, por sidomos të njësit e patent shoferve. Tash çfarë do rasti që kemi ne keq kamuna me bombina me çun krimin ekonomik edhe në prokuri. Prokuria nuk po vepron sa duhet, kemi plot të raste që i kemi dorëzu. Sidomos prokuria speciale. Do të thonë raste të cilat unë kam dërguar më shumë se 3 vite ka, nuk kanë as nuk më kanë ftuar asnjëherë në intervistë, kurse kur po vje puna për në çështje që lidhet me neve, nuk pritojnë me na thirrë më njëherë, shpejt e shpejt. Okej. Edhe thash, po tentojmë pak më shpejt në përnia 2-3 çështje tjera, duke e po kur sot dje kur e lëshut në video sot po më duket e po është diçka në rrjetet sociale do rrugë në veri që janë ka ndërtohen tash qyshun e di me Serbinë është një marrëveshje për me ndërtu piku fitore në zbër. Edhe prapë se kemi dërgu rrugën deri atje, apo s'o shkryt deri në zbër që i bjen që qeveri edhe policia s'ko qasi atje, pëse nuk e keni mshel projektin, apo? Ne kemi bërë shumë rrugë në veri, gjatë këtyre viteve, dhe jë mundu me i lidhë, si më thonë, edhe pshatrat me